Brenda u fut mua, nuk di unë të gënjej as andes këtej, 10 pont ujë më fut brenda, tërë natën, kam punuar, i ndora me gjithë këtu ujin. Të gjitha rryqet i kam të ngritur se nuk i kam shtu. Rreth e përqark shtëpisë mua më vjen ujë që andej, aty edhe akoma kam lumë aty mbrapa. Përveç mobilieve, gjëra kështu në shpesë, në kafshë, qoftë se keni Ato 5 pula 10 sa kam unë nuk i dua fare unë. Andej janë, ku ishin të kunatës time, janë dhe të mijat. Andej i kam, aty është mbushur kështu plot me ujë. Është plot me ujë, do të vesh ta shikosh bahçen time, i shikoj. Unë kam dhe vegla pune, ndaj të tëra i kam gjitha. Jemi mbytur në 2015-ën, jemi mbytur në 2017-ën, 2018-ën, prapë këtë radhë, më janë mbytur pulat, kisha pula që ushqesha se jam një pensioniste, invalide sëmurë me shumë. Kisha 50 pula, se janë 5-6 janë në pruj, si marrë do të akoma, se bahçen e kam plot me ujë akoma, që s'ka ikur mirë lumi. Ja, shpia ma tanë jam. Po dëme në mobilje gjëra pa to? Po tash u njomën, po ne i ngritëm se bëm sakrificë, ça do bëjmë, çkretë, se ku do vinim, na kush do shpresonim. Keni marrë dëmshpërblim herë tjetër? Herën e parë ka marrë, isha 4 milione 800 mijë në 2015, kam marrë vetëm 2. Shpendë dy kaqe, kjo është guzhina. Kjo është guzhinë që gatojmë, bëjmë, jetojmë. U futur gjysmë metra ujë, ja, e kam nxjerrë unë. Po ja, frigoriferët, bufeja, divanët, s'kam këtu brenda të gjitha. Këtej, binzat kënet me ujë. Shpia më ka marrë çarje. Shiko shpia, nga ulje ujë. Ujë ishte deri këtu. Komplet. Edhe binzat. Po, Ma erdhi ujë që këtej. Shpesë, ba, Po, këti u ngordhëm, u mbytëm. Misër 7-8 kuintal, po, misër 7-8 kuintal i kisha në binz brenda, shpes 20 kokë pula, si që kisha u mbyt ngordhën, ishin kasolle, s'kishe ku vini, si që kishe ku flini. Po, lavatriçja ti, është të gjitha orientit nga bë. Me bufe, me të gjitha, me gjithmosh, e... Që se vjen një pa me vogël, në heq këtë, është vetëm lumë në prapë. Ti kanë mendja aty ishë po ju jeni kështu ka... Gjithë mobilet aty janë ujë, e? Pare, jemi përmbytur, na futur ujë në binc, në guzhinë, të gjitha orientit, lavatriçja këtu. Do na tregoni, si ja kalove, mirë? Ja. Familja ku ti jeni juve? E nami Kykës. E nami Kykës. Patë probleme me përmbytje? Unë i kam të tëra këtu vlla se unë rrim pallat. Po. I mbaj me soba, korendi këteja, me soba zjarri, me sharrëm, jam prish. Do vish i shikosh brenda kasollën? Sa kokë pula? Po, pata unë 30-40 kokë, 10 kokë më kanë ngordhur. Kanë ngordhur 10 kokë. 10 kokë, u mbytën. 10 e 30 më mbytën kur doli një herë lumi s'më dhan lek. Dëmshpërblim s'ke marrë asnjë. Asnjëherë, ja. Po ta them unë. Ka ardhur ndonjë komision që t'ju pyesi? Jo, nuk të japim ne, thot ai se e baqe ore vlla, thash unë. Unë i kam këtu, se s'kam vend motra ku të rri lart në pallat, tash unë t'i mbaj, i mbaj këtu brenda. Nuk më kanë dhënë vlla asnjë shpërblim. Nuk po kërkoj të më japin për në shtëpi, kërkoj demet misri. I tërë misri, atë fuqin tani e ngrita motra jote, mori lumi tërë. Sa kuintal misër pa? Kisha dy fuqi me misër, unë, një brenda dhe një këtu jashtë. 4 kuintal i ka marrë lumi. Qa të them, unë s'dua s'jam, nuk jam që dhe më ngjallin ato 5 lekë që të më japin ata. Unë dua pulat që më kanë ngordhur dhe këtë shpërblimin vlla. Dhe ve shikoj shtëpitë e mia qysh janë. Ku e ke shtëpi? Ja, ja, mbrapa. I shtëpim këtu kena kjo. Këtu, këte. E, te rrugica. Të kanë ngordhur shpesë. U kam halë shtëpit braj, ka vajtu lumi, vdiqa, kam 2 ditë s'po nxi dot lumin. Pa shpesës me nder juve se u kam e vlat. Po kështu më në bakti të kanë ngordhur? Shtëpitë, shtëpitë, shtëpitë. Moj, mirë shtëpitë e kam fjalën. Jo, bakti, jo, ba, 4 pula kisha. 3 ngordhi, ja kanë ngritur kjo vetë. Hajde, hajde që këtu se me... Këta ngordhur pula.